Tuneli në ndeshëm i Kuksit vitet e fundit është ndër vendet kryesore që turistët spikasin për ta vizituar. Pesë të rinj britanik të ardhur nga një familje shikuan nga afër në një nga hyrjet e tunelit se si ishte ndërtuar një qytet nënve. Morgan ishte njëri prej tyre ku kishte dëgjuar për tunelin dhe i kishte parë edhe në postimin që bëri media më e madhe britanike e BBC. So we are here from Scotland today. Kemi ardhur nga Skocia për të vizituar Shqipërinë. Kishim dëgjuar shumë për këtë vend nga interneti. Me të mbërritur në Tiranë, unë isëm drejt veriut të saj, fillimisht në Shkodër dhe pastaj në Kukës, aty ku na priti afrimi për të parë tunelet e nëndeshme. Ata kishin vizituar disa vende të ndryshme në Shqipëri, në të cilat kanë veçuar natyrën alpine që vendi jo në ofron. It's a very beautiful country. U impresionuam pa mas, jo vetëm me tunelet e nëndeshme, por eksperiencën që kaluam, mbi të gjitha natyra ishte mrekullueshme. Me të kthyer në vendin ton, do t'u tregojmë miqve rreth vendit tuaj dhe sigurisht do t'i sugjerojmë që ta vizitojnë sa më parë atë. Udhëheqësi i Guidës tregon që viti 2024 ka filluar me një numër të madh turistësh. Me 31 kanar kam pas, edhe me një, ndërkohë janë edhe këto për këtë vit. Më shumë për të interesuar janë historikun e qytetit nëndeshëm tonin. Pritet që ky vit të sjellë një numër të lartë të interesuarve për qytetin ton. Sikur ka fillu me ndimin e juaj e shtetit këtu do të bëhet